Pyetja është shumë e thjeshtë. Pyetja është e thjeshtë, por why? Papa. Si kam pse? Pse e ke lodh veten më burr? Shumë faleminderit për ftesën e parë. Jo, shumë faleminderit që erdhe herë. Faleminderit që që morë edhe top me vete. Ti kur flet topin ku e le? Bise kot se na morë mendim. Sa mirë. Le poshtë jastikut për. Poshtë jastikut, domun. Poshtë jastikun poshtë topit, po hajde. Që ke jashtëzakonshëm, domun. Shumë faleminderit. Ti jep spektakle në pjacat më të mëdha të Evropës, apo jo? Po, po. Domun herën e fundit kur kam ligju për ty, kur ishe në Gjermani, mos gabon? Po, para një viti kam qenë. Para një viti, po. Në Gjermani vazhdon ende të impresionosh njerëz. Po, shumicën e kohës merrem me performanca të ndryshme në Gjermani. Stërvizë Kalamaj herë pas here, edhe këto. Kredi, futbollisti nuk je, po në një të ardhur të sill kjo profesion që ke zgjedhur të bësh? Po, pak a shumë është që futbolli, nëse të del fati ose siç më ka dalë mua për shembull. Ku të ka dalë, pa? Për në Gjermani? Po. Edhe atëherë ke të ardhurat. Ti ke sponsorat e tu, ke njerëz që të mbështesin? Jo, deri tani jam vetëm. Thjesht. Tani sponsorët pas ke kombëtaren shqiptare, domethënë. Po, kombëtaren do e kemi për herë në zemër. Edhe në zemër, por në xhep, a ke xhep, në zemër kemi xhep. Mundohemi. Mundohemi, mirë, në rregull. Edhe atje tani merrem bëj performanca në rrugë, domethënë që marr leje nga bashkia për këtë gjë. Edhe shumicën e kohës stërvitem. Kjo të tregon do më dhënë që performancat në rrugë janë fitimprushte. Nuk... Po, por që marrë dhe bonus nga bashkia. A, e kuptoj. Për sa orë që ndroja. Të njësi ishte kjo puna e topit me zjarë, se ajo ishte impresionante. E, një video që topi merë flak. Thjesht merë si ide, mendje, edhe thash pëse më sa provoj. Pëse më sa provoj, i vejmë zjarin topit. Se më shumë bojmë virale në për TikTok, Instagram, këtë gjë. A, dhe janë edhe këto burimet alternative. Po, a ty fiton gjë? Apo... Jo, në TikTok, jo. Ende jo. Ja, ti stërvitë shumë, a? Sa ko të merë të një stërvitje? Më për para u kam pas stërvitur nga 6 orë në ditë, 5-6 orë, kurse tani e kam reduktuar. Reduktuar, po tani për para ke dhe një kampionat freestyle në Çeki, besoj. Po, tani shpresoj që ta qoj Shqiprin në Çeki, në gusht, sepse marim pjesë nbi 60 shtetet botës, edhe shpresoj të gjej një vend sa më të mirë. Si ke njësë këtë punë, ula? Në fillim kam pasuar për futbol, shumicën e kohës në rrugë, si gjithë. Pastaj kam pas bërë servitje vetë, si fillim. Pastaj ka pasardu një presor që më ka pas thënë, hajde, stërvitu me ne. Kam pas bogati 6 vite stërvitje. Pasaj e pashë futboli ishte pak vështirë. Edhe nisa freestyling. Tëni, këtu ke i konkurent tu në... Ke dy në fakt, se... Ose më sakë, dëgjo, ti nuk është se qesh shumë me gjërat që shikon. Pra imaginë, shef dy meso burra, po, fuz vendë, mosha kolegu, tani do bëjmë garë kush bënë më shumë palegjë, ose në këtë dimë bëjmë. Po normal. Nuk kemi bërë asë provë, asë një gjë. Njëse ti parë, njëse ti unë burë e sotë, dhe the që... Ta njësua, unë njësë shti. Njëse ti më? Pa njësua. Tani unë pakë... Mua më njafton të mbajt 3 herë. Ja, ja, më shumë se 5. Jo, jo, ajsa mundet. Së të se pengojnë. Jo, absolutisht, po i mbaj kotë, se ti e di që i mbaj kotë. Kolegë, mbas me e këti. Po të bëj 3, e di që fitoj. 1, 2. Ajde, kolegë. Shëra parë, si fja stopin. Du të njohë stopin, prezentohme e topin. Du të kalosh 16-en e mos më shgënje. Qëfar nuk bën njeri u për të marrë ca klikime me shumë, du më por nese. 3, 2, 1. 1, 2. Mirë si të të dhe. Unë se daldo. Unë nuk hoqë asyzet, për mbajta Shamin. Ta përvoj? Po du të që ma ta, në do vras Lorenzen. Sa kolegu? Në reju. Por kjo nuk të regon që po të dish të mbash mirë topin e lojtari mirë? Jo, jo. Që ti e mbrojtë si mirë, unë këtë e di. Po të shosh kolegu kër luam futbol, dhe më, është një nga shfajet më qesharaki i kampani. Gjeni na, Steven Spielberg pa kolegu nuk e lujtë futbol dhe shpiku avatarit. Po konkurencë ke? Mu në fakt e kam njësur vetë si fillim, pastaj, këtu është Fabian Durën, që ose e njini, është kampioni i Shqipërisë. Këtë dhe Fabianin,
Fabianin njoftim të sport. Po, i cili është kampion i Shqipërisë. Në fillim kur e kam nisur mbrapa shtëpis, domethënë në borr, edhe kam pasqen me një shok, ai më tha pse si shkruan. Edhe i çova mesazh në Instagram, ktheu përgjigje direkt, ndihmoi, tum çu video se ka qenë jashtë shtetit atko. Edhe kur erdhi këtu, pastaj vazhdon të bëj shërbime bashk, edhe më ka ndihmuar shumë. Tani tek kampionati në Çeki, në Çeki, po. Çeki. Atje ka freestyle, po secili ka rutinën e vet apo ka edhe diçka që është e njëjtë për gjithë? Jo, si ka. Secili bën stilet e veta, po shumica e stileve duhet të jenë të ndryshme që të fitosh. Okej. Okay. Duhet. Po që janë të njëjtat stile, pak po, shumë. Ke, keni disa figura që janë të detyrueshme që duhet i bësh, për shumë, si që është një gjimnastikë që... Po pra, për shumë, të rëtullimet, dëbëthen, apo nuk ka rëndësi, nuk është se përcaktohet që... Ushtrimet janë të kryuara nga ti në moment, në qas. Po, janë jo në qas, të, të kryuara, do të i mendon, edhe i realizon. Do, dëbën, për shkallë në vështësisë, aty madhe shkallë në vështësisë, apo kohë zjatja? Çdo stil, secili nga ne kur dalim battle, secili nga ne ka nga 20 sekonda për të bërë stilin. Gjithsej është 3 minuta komplet, secili ka nga 20 sekonda. 20 sekonda do të japësh më të mirën tatë. E marr. Edhe s'duhet bjerë topi, se para topi hum shumë pikë. Mirë, po, kam përshtypjen që nuk është se gara bëhet në orën 8 të mëngjesit të tjerë në net. Normal që. Domthonë bën nxemje, bën gjitha, domthonë fiton dhe qetësinë e brendshme në mënyrë që mos kesh emocione. Ti ke emocione kur del përpara njerëzve apo jo? Tani më kanë ikur, po para 2 vitesh kam pas shumë emocione, me thënë drejtën. Sa dilja më dridhshin këmbët. Ka dilje dot. Ata çpis çfarë mendojnë për ty? Në fillim kur e kam nisur këtë lloj gjëje, më thoshin si si gjithë gati që s'ke që do, kush ka dalë nga fisi jonë futbolist. E, gjëhet se në tyre. Do dalë është ti. Ti nuk e se futbolistit. Edhe, pastaj, kur e pan që vetëm këtë gjë, ditë bëj mirë, jam shumë i mirë në këtë lëgjoja, edhe më mbështetën. Tani, se ti edhe qëni rio, për qëni, ato gocat që vinë atje, ka raste kur thonë gocat në nuk dumë të hedhim para, po kemi mendime tjera, për shumë. Po, varet. Varet. Ti, mbas shfaqjes, je i disponushëm, besoj. Normal që po. Edhe për të përhapur kulturën shqiptare. Me qëllime nacionaliste, më duket, e gjitha kjo. Që ta njohin Shqipërinë sa më mirë. Po. Për momentin, ku po jeton? Për momentin, në Mini, Gjermani. Në Shqipëri ke ardhur vetëm për të stërvitur për të garën? Po, për kampionatin. Po, pse nuk stërvitesh atje po vim këtu? Po, tani kisha edhe shumë kohë andej, era edhe për shtëpis. Po, në Mini, dimri duhet jetë pak i egrë. Po, është. Si a bën? Dimrit vi këtej, shumë i cënë e rasete. Vi këtej, me gjithë, kur ka një kotë mirë, ose kur ka një, për shumë, kur lu Bajerni, për para ndeshjes, kur bëhet ajo, sepse këto, në Mini, ka në të karakteristikën, që edhe pjaca kryesore, që është edhe katedralja, edhe mblidhen tifozat dhe i tërheqin birat me karroca. Po. E shfrytëzon këtë rast domethënë për të dhënë shfaqje kështu. Jo. Ti si je tifoz me Bayernin? Jo, jam me Realin. Sa mirë. Mendova pastaj me Juven. Me Realin. Me Realin. Ky breziri domethënë me kë nuk bëhet. Po kam 10 vjet tani. Po vetëm. Pa ardhur Cristiano Ronaldo. E kuptoj. Po mirë. E ka pritë ka përcjell. Të falenderojm shumë që erdhe në studio. Je i jashtëzakonshëm dhe shumë suksese patjetër. Dhe nga mbrapa na ke. Shumë faleminderit. Po ne nuk do ta mbyllim këtu se është ajo pyetja që nuk më lë. E që ta bësh kolegu. Nga bëj kolegu, çfarë më thoi kolegu sot se kishim histori njerëzore, kishim aktivitete. Atëherë nga Murati mësova se si çash jo. Si ti nuk ishe këmbë. Po. Nga Blendi mësova që do iki, që po ti ikesh për 20 minuta në Elbasan nuk merr gjop. Mendova se kishe për të që jam krenar që jam elbasanlli, po nejse. Jo, ishte puna e gjobës, po. Dhe nga Klajdi mësova që më mirë në Mini me top se sa kamarjerë në Tiranë. Kuptuam. Shumë të gjoni është më se i qartë, pas pak do gatuajmë suporizi dhe gështenja. Por ndryshe nga shija e kolegut, gështenja në këtë rast do gatuajmë. Janë të pjekura. A janë të pjekura, atëhere pa gështenja, se do jam supe zakonshme, supa ditës. Florit.